Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Vlezër, nga viti 1427 Hijri. Dhe më thënë, pas emigrimi dërgur Allahu Gjelleshanu, tani ishim në viti 1427. Nga dita nesër ose nga dita sot ka filluar, si pas hëna, ndryshon Azia edhe tek ne. Viti 1428 pas hijreti dërgur Allahu Gjelleshanu. Ne dim shumë mirë që hijreti dërgur Allahu Gjelleshanu dhe shokët ti nga Makka në Madina ka bërë një ndryshimi i madh në historia islam edhe për të ngritur flamuri islam në gjithë anët e botës. Përëndaj, inshallah, në ditën e ardhshëm, nesër pas nesër, inshallah do të tregojmë historia e gjatë, inshallah, për hijreti dërgu Allahu Gjelleshanu. Hijreti është një mrekulli e Allahu Gjelleshanu në jetën Muhammedu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakrifisit që ka dhenë njerëzit Madina, vlezër, në jetën e profetëve alaihimus salawatu wat taslim. Ibrahim a.s. ka bërë hijra nga Irak për në Palestina, pastaj në Makka. Ashtu Lut a.s. bashkë me Ibrahim a.s. deri në Jordonia sotëm. Ashtu Jakub a.s. ka bërë hijrat. Yusuf a.s. është bërë hijrat i detyrueshëm që është shitur si sklav. Atëherë hijreti i dërguar Allahu Gjelleshanu profetëve alaihimus salatu wa taslim nuk është panjohur, por hijreti Muhammedu Rasulullah sallallahu është një hijret i veçantë. Ai ka ndryshuar gjithë dunjan deri në Kiamet. Edhe ka lënë pasoja të mëdha, edhe ka për të lënë vazhdimisht. Edhe përëndaj është shumë nevojshëm të ne bëjmë studim i thellë dhe mendojmë për hijreti i dërgu Allahu Gjelleshanu. Edhe për ummet sa herë ka për të ardhur provat i mëdha. Kjo hijreti i dërgu Allahu Gjelleshanu na jep forca për të ngritur prapë. Inshallah, do flasim me detaj. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.